Shifrat e tregtisë jashtme vijnë në dy dimensione, atë të vlerës dhe atë të peshës, nga ku mund të arrijmë edhe në përfundime të tjera, veç atyre të termave të ecuris absolute të këtij sektori. Scan Intelligence Unit ka përpunuar dhe analizuar këto detaje me hollësi për t'i dhënë përgjigje disa pyetjeve: sa vlen eksportet shqiptare po importet? Si kanë ndryshuar çmimet e produkteve të caktuara nga tetori i vitit të kaluar në tetorin e këtij viti? apo sa ndryshojnë çmimet mes eksportit dhe importit të të njëjtit produkt. Në analizën marr vetëm produktet për të cilat ka kuptim çmimi për kilogram, që në pjesën ndërmuese janë produkte ushqimore në analizë janë përfshirë dhe lëndët djekse minerale, pra karburantet, si një produkt me luhatje të ndjeshme të në treg, por edhe që ka kuptim të për kilogram apo liter. Produkti me vlerën më të lartë të eksporteve shqiptare gjatë të tori të, të këti viti, rezultojnë të jenë rëshirat me rreth 5.400 lekë kilogrami, në vend të dytë të ndjekë mishi dhe të brendshmet me rreth 1.600 lekë kilogrami, ndërko që në vend të tretë gjejmë kafshët e gjalla me rreth 1.100 lekë kilogrami, Ushqimet e përgatitura prej mishit si dhe peshku dhe në produktet e detit mbyllin 5 vendet e para të listës. Frutat Made in Albania eksportohen mesatarisht me 82 lekë/kg ndërsa zarzavatet me 70 lekë kilogrami, sa i përket importeve, ndërkohë në vend të parë gjejmë sërish rëshirat për me rreth 1000 lekë kilogrami, ndjekur nga kakao me 566 lekë kilogrami, si dhe kafe, qaj dhe erza në vend të tretë me 495 lekë kilogrami.